Të ndërruar vëllezër musliman, në herën e kaluar kemi thënë se do të flasim për një kurs shumë të ndërlikuar dhe mjaft të rrezikshëm që shejtani ja kurzis bijve të Ademit, i cili është vetvetes dhe përshpërimet në përshpëritjet në pastërtinë e namazit. Shejtani i bën bijve të Ademit që të mendojnë se duke u vështirësuar vetveteve të tyre, çështja e aftësisë të pastërtisë dhe të namazit, të mendojnë se janë duke u bindur Allahut rastu duke adhuruar atë, por se në realitet ata kanë dalë në bindjen e shejtanit dhe në respektimin e vetveteve të tij. Vërtet ata do të thotë shtrëngojnë vetveteve të tyre dhe i vështirësojnë çështjen e aftësisë, janë bindur shejtanit dhe jo Allahut rastu. Sepse feja islame është e lehtë, dhe çështjet e abdestit, të pastrimit, të namazit dhe të gjitha janë të lehta. Nuk ka në toa filloj përkësia. Profeti sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam merte abdest me një grusht, me një grusht ujë të një burri me fatar, me një mut. Dhe lahej me një sarë. Pra me katër grushta ujë të një burri mesatar, të cilat janë të barabarta me një rrit me 1 litër e një çerek sipas vëllimit të litrës së Damaskut ka ataj kohë. Ku zotë Muqaim al-Jauziya rahimahullah. Ja profeti sallallahu teala alaihi wasallam me ka shumë merta atës. Këto njerëz të cilët janë të sprovuar me sprovat e me këto vetvete, ndoshta mundet të mendojnë sot se ai që merr abdest me një grusht abdestit nuk është i saktë. Ai që lahet me katër grushta ujë të një burri mesatar, abdesti nuk është i saktë. Por realiteti është që profeti sallallahu teala alaihi wasallam merrte abdestin kështu. Profeti sallallahu teala alaihi wasallam sikur se ka ardhur në Sahihun e Buhariut kishte raste që i lante gjymtyrën e abdestit i lante vetëm një herë. Kishte raste nga 2 herë, kishte raste 3 herë dhe asnjëherë nuk e ka shtuar më shumë se 3 herë. Dhe ka thënë: "Wa man zada ala hadha faqad sa'a wa zalam." Kush merr më shumë se kaq, ai e ka tepruar dhe ka bërë padrejti. Ndërkohë që vëren shumë prej atyre të cilëve janë sprovuar me përshpëritjet e vetvesave të shejtanit, të cilët janë në kushtet e mashtrimit të shejtanit, shtojnë mbi 3 herë. Ua vështisojnë vetvetëve të tyre, mundohen e përbiqen, duke menduar se janë duke adhuruar Allahun e Rasulit, duke bindur atij, e në realitet ata janë në bindje të shejtanit. Sepse bindja ndaj Allahut e Rasulit është ndjekur sunet e profetit sallallahu alajhi wasallam, mos e vështisojnë vetveten tonë në çështjet. Masha fenë në zemrën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Profeti kishte çështje të tjera. Vetë një herë të dy, vetë të tri. Nuk kishte dyshim në vështirësi. Ky ishte atëse profeti sallallahu alajhi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte raste që lahej në ghusl me gruan e tij. Në një herë, mirë të pesa profeti mirë të gruaja e tij. Ka ardhur në Sahihun e Buhariut nga Aisha radhiyallahu anha, profeti sallallahu alaihi wasallam është larë me Aishën. Në një herë, kumse në të duhet profeti sallallahu alaihi wasallam i ghusl gruaja e tij. Sot kemi shumë prej atyre të cilët janë sprovuar nga vetvinë të shejtanit, po bien pikë uji nga abdesti i tij. Në herë, nuk merr më abdest me saj. Po shkojnë në aftesane, bijen pikët atyre dhe ti sërkitët për tyre e konsideronë të kërë është i pista dhe robët e ti janë të pista. Realiteti është këtë që i ndryshe, që që i mishtam është e lehtë, nuk i kanë të vështësia. Gjithashtu është lakë profetë u sëllë me Mejmunën, nga një enë, është lakë profetë së Allahu Teala alaihi wa sallam me bashkëshortën e ti, Umm Selemet, nga një enë, i fuset duhet dhe të. Ka ardhë në Sahihun e Buhariut se kanë rrijalu fi ahdi an-nabi, kanë rrijalu wan nisa. Fjazin Nëbi s.a.w. i të vëdhaun në min ina e në ahit. Gratë dhe burat në kore profetit sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, berin në aftes me njën. Me njën, i kusin duhet, atë me në aftes. Erën kore profetit sallam ishtë të vogla. Pelë gjitha po hauzët që kishën në to uj, ishën të vogli. Vegjët, nuk rritë të uj për tyre. Të kide shë bimë, to, edhe kishën në qka normale, merë në aftes për ti, të astroheshën për ti, gjithë shumë dhe profetë o sëllem edhe gradë edhe burrat, edhe kishën në qka normale, nuk e konsiderojnë për mësësi. Ndërkohë që ka shumë për ignorantëve të paditëve për mësëmësimanve, të cilët, po tjetë edhe akshu, nuk marë në aftes në të mënyrë. Po tjetë se nuk e shikojnë ahauzin që të rjetë ujë për ti, nuk marë në aftes në to.
Nuk lahen prej ati uji. Kjo është këtë qishë gabim. E respekt të shejtanit. Është bindje me shejtanit. Nuk është bindje me Allahu të lartuar. Ti bindesh Allahu të lartuar dhe të thonë që ndjek sunetën Muhammed s.a.w. Në që te ka nësh kufi. Profeti sallallahu ta'ala alaihi wasallam që kuse vartë nga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ku merë të abdes, la të durët, i pusë të durët në enë, edhe bëmë të mokë më dhe i të në shakë. Në fjallë pusë të ujë në gojë edhe pusë të ujë në hunë. E pusë të durët në enë, në enë që i metë për saj abdes. Në të nuk i e për shësën të vetës e ti. Ka thënë Ibnu Taymija, rahimahullah, ata të cilët, ata të cilët ndjekin bidat nuk ndjekin sunetën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, duhet që të ndryshkohen. Vërtet shumë fuqahave dhe libra të tjera ka përmendur çështje të tjera ka bënë për shpëritjen e vezërisë të shejtanit. Për të vëruar vështesuar çështjet njerëzve. Por se Islami nuk ka vështirësi, nuk ka problem. Nuk është rruga e Islamit të vështesuar njeriu vetë së tij. As çështjet e aftësit, as çështjet e ibadetit. Është transmetuar nga Ahmed Muhammed, rahimahullah, sa i ka thënë, min fiqh ar-rajul qillatu dhulu'ihi bil ma. Prej fiqhut të njeriu, prej djelisë së tij, kuptimi të rahat të fesë është që të përdorë pak ujë, në afesë në kusë, të përdorë shumë ujë, mos ja vështirëson gjërat vetë së tij. Gjithashtu, ka transmetuar një person nga Ahmed Muhammed, rahimahullah, se një herë ka thënë ky person që transmeton nga ai, Ahmedi ishin në disa qadra, gazerma, dhe sa e mbuloj Ahmedi që më të shikoj njëzit dhe të mendojnë sa fesit dini kështë të fakt. Nga që aji a kuptan në mirë të me fakt ujë. E mirë që atesit shumë e në profetë ose në shumë për të ditëve një andrë me tërë që kërë për atesit fakt. Nga që përdojnë shumë ujë. Dhe erdin vitra të tëra ujë. Po kërë për në shumë e profetë sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Filloj të primi, filloj hargjimi i kësaj forme. Dhe isa transmetuar nga Ahmedi, rahimahullah, në u kene dhe të vëdhaje, la e kërë i bullë të tëra. Kër atë të kumet të aftes, gati sa nuk e lanë të dheje në tokës, nga ujë fanë që përdojnë të në aftes. Për ku i bërë njëzë sot, përdojnë ujë të tërë në aftes, va përdojnë vetë në ti. Dhe isa ka komendur një diçka shumë të çuditshme, Ibn al-Jawzi, rahimahullah, në librin e tij Telbisu ibn Idris, nga Ibn Aqil, rahimahullah, se një person futej disa herë në dhel, apo futej në pen, për shtrihi në to, edhe dilte edhe mendonte se nuk e ka marrë gustin. Dhe vakt pyeti shejhin, i tha, çka mendon? Futem për të marrë gustin, me njerëz të marrë gustin, po dalë edhe mendoj se nuk ka shpesu gustin. I tha, shko dhe ti nuk e në marrë. Rëzu në modin, nuk ke objektiv në modin. Tafsir, ata profet sallam, rufi al kalem al tëla. Ani me zhuni hëtta e fiqë. Ka tre njerëz nuk kanë obligime, tre dhe njerëzish, po e tyre është budalaj. Fute disa e në ujtë dhe me ndonës nuk ka marrë aftes. Ka për njerëz që lanë, do të prapë me ndonës se ka la. Ka për njerëz që lanë të tyre në akome me ndonës se ka la. Të janë, të janë të mashtruar në shëjtani. Të me ndonës të pëndjekin sunet e mumet sallam. Të me ndonës të pëbindë në mahu në realitet. Të janë në kulmin e bindjes së shejtanit. Gjithmonë kur të gjesh për shpëritje e vetbesës të tilla, duhet të largohesh prej tyre. E të di se kjo nuk është prej Allahut të lartësuar. Kjo është rrugë e shejtanit, është bindje e shejtanit. Prandaj, thënë Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ka vërejtur, më ka thënë një person, person i besueshëm tek Zoti, se një person kur thoshte njëtin për namaz, ja vështirëson të aq shumë vetes së tij, saqë u shkakton të probleme edhe njerëzve që ishin rreth tij. Ne u jua nusalli lillahi ta'ala, të janë bërë njerëz të fal për hir të Allahut të lartësuar këtë farz në gjëra të tilla që i kanë ata, po e përsëritë disa herë se mendon se nuk kishë marrë njerëzit. Po vështirëson të njerëzve, e këshilluan mos të bënte vetë kur veprim. U betuar që mos të bënte po prap bindën e gjë të tillë. Pa njerëz që kanë mashtruar shejtani, ka shumë në fikrat kësetrat e ti. Sunetë Muhammed s.a.s. në mojë që më të vërtojë që në të dhira. Plus që të një e njëtet me zonjë është bidat. Ose nuk është ki Sunetë Muhammed s.a.s. me kërkuar në të në forë. Islami ka ndaluar haqimin e teprimit, ekstremizmit, shtrëngimin e tepruar. Nuk është që për Sunetë Muhammed s.a.s. Allah në të sua ka të në kërë, vëla të atëdu. Allahu la juhibbul mu'tadin. Mos e teproni. Mos te kalon kufit, sepse Allahu i lartësuar nuk i don ata që te pojnë te kalojnë kufit. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an,
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم أيوة تصير بورسان ليبري مس مس تكرون الفين سواي إذا شو الله لا شو قصر القرآن ولا تشركوا إنه لا يحب المشركين مس تكرون الهرجيمة إذا الله لا شو نكذونا نكذونا تبصير تكرون الفين هرجيمة تتقن ترضوا ورا هرجيمة تكرون ورا رفيق صلى الله تعالى عليه وسلم قد قتل هذه الصعب تشيري قد رحمته ابن عباس رضي الله عنه وقشان لا ودجون تعاقبا رفيق صلى الله عليه وسلم يقتل ابن عباس رضي الله عنه وقلوا قبائد في المنا يقتل التقط لي حصياتك مرفو بودي سابور بود غير فجور هذه موري يعني حصن كحصن خلق شو ذي يقول ذي جل موري هذا في موري صلى الله عليه وسلم ما يقول ذي هذا ساعة بمثل هذا أمثال هذا فرمون ما تقول هي ذي يقول ذي جل وإياكم الغلو في الدين فإنما أهلك من قبلكم الغلو في الدين ما تقول هي هذا روي التكريم اشترنجيم نفي بتعطاف تشير تيجي فريوش وش كتروه من التكريم اما عرجيم التكروه نفي في جانب مشترنجات me mënyrën ekstreme në fe. Ekstremizmi, shtrëngimi e vështësit, të cilat njëzua kryon vetër e tyre, jam prej atyre të cilat ishën para nesh. Edhe ata të cilat jam vështësojnë fejnë vetër e tyre, kanë djeku rrugën e tyre, jo rrugën e Allahut, jo sunet e Muhammedit sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Në dhe ka ardhë në hadith tjere se profetit sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, ka thënë, la të shëddidu, e ju shëddidë Allahu aleykum. فإن قوم شددوا على أنفسهم فتلك بقاياهم في الصوامع والديارات ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم أفهم رفيد صلى الله عليه وسلم الحديث مصي فشترسوني جانا إن شاء الله رسول سلطوا فشترسوني وتشترغان يوغاتو كنسا ديسانيرا فإطارة اللي بتيجي بالطارة يوسكو بتيجي بالطارة يشترغوها تكونون جانا دي إسا ato që të mbedurit e tyre të sot i gjinin e për as-salami u tijarat, në për shpella e vende të taktuara ku bëjnë i batet Allahot e nërësuar dite në atë që i kanë pove të tyre murgjit e ato adhuruësit e tyre, asketet e tyre në për shpella e vende kështu ku adhurajt por ahbanijet e një të dëruha dhe në fjallë regun që kanë ata për më të martuar është diska që e ka shpibur ata nuk e ka taktuar, nuk e ka të bidur Allahus nuk e ka ligjëruar Allahu rësuar nuk e ka bërë të ligjë me Allahu rësuar po ata e ka shpibur vetë nëse nuk ka bërë të shimë në fej fej islamë nuk është e bështirë andaj njëri u du të vergohet ekstremizmit, bështësive guajtjeve e ti marë që me nëhësi ashtu ziç kanal në sunetë në Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam vrej njërëzit në njët njërë të shonë ka bo njët apës ka bo njët ndërkohë që ka ardhur në gjaminit së përti në përshkët përshkët fanë të rejtë kjo është njët, njët është vëndës më njët përrinë vijesh, përse përrinë fanë në mëndë më dhe të në përshkët fanë në mëndë të ndërkohë që vërejën njërës, rri, i hum të këvirë gjithë të parë. Ka mundësi që ti humë dhe rekati parë, që së bëndë të të njërë. Ka rrasë që, deri sa bi i më nërkua e përpishë të bënë njërë. Nuk ka vërejën njërë të tjërë që e bënë njërë njërë në përsëritë dhe njërë dhe njërë. 3-4 herë përsëritë njërë. Merë të këvirë, përshë të këvirë në merë dhe njërë. Së e për shëjtanit. Këto janë në kulmin e bindjes së shëjtanit. Kjo bindë Allahu të jetë të tjërë. Vërë njërë nga fesë, dhe shohë, kam marë fesë, kam marë fesë, kam laki gjëmpjullu dhe kam laki. Ta e përshitare, nuk jam për sulejtë Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, e vërrejtë nëse se njërë nga fesë Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Rëndaj, rruga është dhikja e sulejtë Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Ashtëm se Zaid ibn al-Abidin, i për gjitharë të selefëve, i tha djarë të ti, në gjithë robë tjetër që ka përdorë basi krye nevojë ta vesh ata. Kurse kam vërejtur vizat që shkojnë aty këtë nevoja, pastaj vjen mbi rrobat time. Pastaj ta mos vepro. Në shok të Muhamedit ose Muhamedit ose kishë një rrobë. Ata përdorin. Ky skem se devesh të sanjë ndër rrobat. Ky ishte selesh. Shejtani vjen të gatronte që mos vepro kështu se posta pastaj kur kujtohesh me Muhamedit ose Allah.
edhe sikur të shkojnë miza atje zgjedhove të, edhe sikur të bëjë babës së tij. A nuk do të kesh kohë profetësinë? Po. Atëherë është diçka normale, s'ke se ta vërtetosh. Gratë kohë profetë ose në fizë të rrobat e gjata. Sikur se ka në hadith, edhe fshihin vendit. Kishe vetë fisa, kishe fatisë, kishe fashë. Edhe në mëmë profetë ose në profetë ose në mëtaj, tahiruha ma ba'daha. E pasron toka që vjen më saj, dhe thonë profetë ose në. Po të thyshtë, po të thyshtë të qërqi, atyre që bëjë bezrejtë në sotë, Allahu Alem, dëshojë shrejtë Muhammed ose në. Dëshojë rrugë në Muhammed ose në. Jo të të pasronë, dhe të me la. Shka që me la. Edhe që kënë besë të babatë të ti. Ka lesu shëriati. Atëherë që duhet me vështësu? Se duhet me vështësu kërë ka lesu shëriati? Tjetër, është pjetë profetës e për nëllët, që mund që ndërën të pavasërti. Profetës së nëmë ka sa të shkuni, se në përse të ka në më më tërë. Po të asy është të aku është tyve që janë me nështrua shëjtanit me vetëvezet e kurtët e mashtunit që apër shëjtanit, të bindën kurtë. Jo dhe të bajla nuk mundet më ka në mazin të. Përse kjo është sunet Muhammedit për Allah të ala një vësëllëm. E vërën ta, kër do pastrimin, pastrimin e organeve, kër kërë nevojës, Allah alëm se sa, e ndëshkon vetën e ti. Pra, kjo ndëshkim, këtë gjëndën e shërën. Në të mënyrë ti, vështëson gjëndë vetëve tonë, kryen bidate, bën bidate, dhe mund e ka mangësosh problemin, ose të shkatrosh të parë. Allah i ka njerës që, uhur gjemati përshka këtë vëzveseve në pasërti. Ka njerës që uhur gjemati ka rrasë që uhur me dhe kohë e namazit, nëse i bindë shëjtanit. Edhe unë mendoj që shumisa jo këtu janë të sprovuar për vëzës shëjtanit. Që janë të sprovuar. Ndoj dhe që këto nuk të humbin. Pas njështë në këto mendime dhe këto këshroj. Jo e bërë, se bërë të këtërën mendime shëjtanit. Dije që rruga më me sënë në prasë të shmangë që janë të tjera. Vëzësëve të tjera. Êshtë vërëjtë njërë njërë për sahabëve. Duke të në mëzë të ishte dëveja. A ishe fanë në mëzë, a ishkonë në mëzë dëvejtë, fanë të në mëzë. Dhe njërë se tanë kjo, që për kjo në mëzë në ti? U ka talë në mëzë, ka thërë, u ka bëjtë aq shtetësim në sëmejnë Muhammed s.a.s. sa që e ka lejuar dhe në stimi që në vekrojë që të tjetë. Aq shtetësim kishë Muhammed s.a.s. Ka për njërëzve që mendojnë që të të hajnë me njërëzit, e për të ullet më vëjdoj njëriu, duhet të bëjnë pastrim e shtetë të 7 herë, sikur se lanë prej gjithyrë të ti, sikur lanë e në për shqeitarës. A i shumë në dëshkën vetën e tyre, që janë. Këto e kanë dëshkuar, e kanë, jo e kanë kryuar për shqeitarës vetën e tyre, këtë dhjënë dhe në kërët, sikur se thonë në kajmë në gjëzirë, rahmë të Allah. Ka për njëzve, që kur thotë Allahu Ekber, e gjirë shkrujat me një përshësi, Allahu Ekber, me zinë gjirë shkrujat. Nuk të forë me përshë në mozën e ti, ka për tyre që kur bërë të hijatin, i deformon shkohet e i bërë. Ka për tyre që gjerë shkohet e elfat e hasë në shtëngimi e përshësimi që i bërë vetë të tyre, i deformon. Nuk kërkohet për te që të ndarësh nga normaliteti. Kërkohet për te e gjerë sunetë Muhammed s.a.s. Sunetë Muhammed s.a.s. Ti kesh shëshë sa më le, ka përshësi. Gjithashtu, ka njërë që kanë vezveset të shumëta në fëshin e afesit. Në fëshin e afesit, në fëshin e afesit që e ka lepsuar shumë. Ka transmituar e buhreja radiallahu anu se profetës sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam ka thënë, i dha udi dha haduku fi batni hi shejën fa eshkere aleyhi, a kharëgja minhu shejën amla, fa la e fujënë minë al-mesjidi, hatta jesma asonten, au jegjida riha. Sahihun e muslimit. Kur në jaj për jush, të vrejnë në vetëvetën e ti diçka, me fjalë në barkun e ti, në diçka. Në organet në gjare jashqitjes, barkun, në organet jashqitjes, të ndjenë diçka, ka darë gjopë për ti apo jo? Të profetë ose lëndë, nuk e di, ka darë për ti apo në vinë dëshim, ka darë për ti gjopë apo jo? Kur vinë dëshim, që ose vinë dëshim, atëherë mos të darë nga gjamia deri sa të jetë bindur se deri sa të gjënë në izonë për njëne. Këtë thotë, kërë është i bindur njëri ose është për shaptejësi, asë, kalojnë në mosë, darë nga gjamia të marrë për. Por kërë nuk është i bindur, është dyshim. Në fjallë,
gjallë që kur ka pas një lëvizje apo diçka anë poshtë, por se nuk është i bindur. Atëherë, këtë dyshim, si do ta shmangi? Përderisa nuk kanë gjuhë, Zot qartë, dihet Zotë. Dhe përderisa nuk një dhe herë, le të vazhdojnë në mosë. Vazhdojnë në mosë. Ndryshe i bindet shejtani. Ndryshe i bindet shejtani, së e mami. Se si të në shlëf në mosë? Këtë mënyrë ti nuk e ndikë shëriatë, për ishë në mosë dhe për shejtani. Pra, ku gjerë dhe shka, bakën tëmë, organ dhe shënja qitje, të dhe jenë dyshim, ka dalë për te gjahë, për jo? Atërë mos dirë për në mosë. Vetë në qëmë se kënë duar zërën e qartë, ose kënë di erë. Atërë ta. Për ndryshë, në qëmë se, a kuptonë, nuk e i bindu se ka dalë për te di shka. Edhe dhe si është për dyshimi, pa një usë, pa një erë, ti e bindu shëjtani. Nuk e di në bindu profetës. Se profetës në kjo është pjarë ati e sakë. I dhe shtuk ka trasmetur Abdullah ibn Zejd, radiallahu anhu, së kuzë ka anhu sahihun e Bukharit, dhe të muslimit, se profetës të rëllohë, se në Rasulullah sallim, shuki e i rejhi rëgjul, në khajjeru i rejhi shej, të la e dhri, e kharë gjemin u shejnë, më la. Më kala alaihi sallatu wa salam, la e nëtarif hatta jegjida, hatta jegjida rihën e u jisma, fëkala alaihi sallatu wa salam, la e nëtarif, hatta jegjida rihën e u jisma sultan. Është profetë të sëllëm i kanë të reguar një person, kërë i kanë anëkuar një person që i kanë të reguar gjenje një person që me ndonë dhe ka dalë për ti i gjahë, por nuk është i sigur. Ka dalë për ti, nuk e di, ka dalë për ti i gjahë, për jo, më kërë është përshma fesa, për jo. Profetë të sëllëm ka thë, mos dalë për gjamië, mos dalë për namazit, dhe i rista të njënë zë apo të një lërë, gjenë lërë. Për dhe sa këtë dy gjarë nuk ka faktua, më zdanë nga gjëmija. Lesua gjarë profetit sallallahu ta'ala alaihi sallam. Shëjtani përpiqet vazhdimisht bëjmë bezbese. Qoftë në pasërti, qoftë në njetë, qoftë në namaz, qoftë në qështë e tjera. Dhe sa ka tërkuar nuk ka i mërgjauzia, rahimahullah, dhe një person, e përsërit e shpesh mjetit. E këshidua njëzë që më të përsërit e shpesh mjetit. Edhe ju betua në nëshimin e gohët ti në që se të përsërit të mëllë këtë formë në mjetin. E mbastrojnë shëjtoni prapë dhe përsërit i mjetin edhe nëshua kërua, gruja. U betua dhe përta përsërit e gruja ti ishe nëshume. Shumë për të sënë gjatë dhe të tyre. Shka në bujë, asë në zonë jetin. Në të në të vijë, rahimullah, shumë për gjerëzë, vetë të teknijeti bëjnë shumë shkenje. Për tyre është një tonë, audhu billahi me shëjtani, ahrafi, bismillahirrahmanirrahim. Së është kësë sunet Muhammed s.a.s. Së është trasmetuar që pare të mirët të këmjet, është audhu billahi me shëjtani, ahrafi, bismillahirrahmanirrahim. Kjo të duhet pasër gjithu së në fatiha, dhe gjithu e kërërit, për e në kam, për jo para në modit. Pasaj fillon edhe bën edhe njëtit. Po bën zhumë edhe njëtëse, për bën njëtit. Për nga njëtë e përshu i të thot. Për bërë e njëtit është bidatje, pasaj e bën edhe me zonë ato, që bën zhumë të tjere. Të gjithë të në shkelje. I nëmë edhe të të bëjë finë starë. Sa në vërë gjithë të të. Profetit së nësëllëm ka të sukër e ka për fjallë me vepru gjatë të tjere për që për i bindë shëjtani. Nuk po i bindesh sunetit Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dhe ardhu sahihu muslimit, Uthman ibn Abi al-As, radiyallahu anhu, sahih ka thënë profetit sallallahu alaihi wasallam, ya rasulallah, inna ash-shaytana qad hala bayni wa bayna as-salah. Yulabbisuha alayya. Udhu Allahu, shaytani që fjallë ka kryuar i falë pëngesu dhe vetëmejën dhe vetë namazit ti, ma nga të rona të mu. Dhe fjallë sërë Allahu Teala Alehi Vesellem i tha, kur të gjeri gjithë të tirë, të awad billahi min, vë të kullë anë njësari këtë lakë. Në që nëse e bërë një gjithë të tirë, kërkoj brojtja Allahu të lërësu që dhruar nga shëjtoni. Audhu billahi min e shëjtoni e këtim, edhe me pështyrë të shëqëruar, me pak pështyrë të shëqëruar me frimë, nga e majta jote, dhe të të bënë tri herë. Ka thënë të kërëmë një lënësi, e vekuaj gjithë të tjithë, është Allah lërëtua e lërgojë shëjtan për meje. Në të adhidhë ka thënë profetë sallallahu alaihi wasallam, kërë këtë shëjtanën u kallë lënë khënzët.
Ata në cilët i kanë të vezese, janë bindur të shejtanit së kanë zeli. Janë për atyre që respektojnë shejtanit së kanë zeli. Që pasojnë tokë. Dhe të gjitha që është. Sepse Sunetë Muhammed së nësëllë më është më zme i përgjigjur ati. Andaj, le të ruhëmi për dhe të vetë. Dhe jemi modest, së thjeshtë, që sa ta, jemi të me më të mesë, Allah, në darat. Nuk temi të jemi negligent. Për se gara tjetër, në duhet atë të projtë, të i vështisojmë gjërat, dhe të të projmë e të shtojmë aty ku shëriati i ka lehtësuar gjërat, nuk ka dyshim që kapitulli vendeset është shumë që. Dhe zveset kanë hyrë, në pasërti, në njetë, në ibadete, në shkurërzimi, dyshime, e të gjërat tila, të cilat që jenë mashtrime shëjtare, nuk jam përsunet Muhammed s.a.s. Por se unë dëshirua të jeshtë të bërë një këshirë. Edhe ju duhet të keni parasysh tani që është diçka që gjuhet vezvese e shejtanit. Që përpiqet të ndëshkojnë të në këtë mënyrë. Sa e ka vërejtë që ti po merr abdes, ti po pastrohesh, ti po fal namaz, e thotë unë po i futem nga kjo kapitull, nga kjo derë aty, që ti ja vështirësoj aty gjërat. E ta bëj aty të shpik, e ta bëj aty të shpik, të bëjnë shtesa. Ti vështesojnë gjërat të zëzën nga sunetit Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ndërkohë që ai mendon se po djegë rrugën e Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zotin e rrugë nga vezërët e shëjtanit, nga mashtrimit e ti, nga kurët e ti. E nusë Allah në rasurët nga bëjë për atyre që ndjekë në sunetit Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Me përpik mëri, jetë nga mjekëte në sunetit Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jo për atyre që mendojnë se farve për jashtë që vekën Muhammedi sallallahu ta'ala, po qikojnë në njojnë që e merë aptesin, apo bënë pasërtin, apo të në mojnë qikur se Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mendojnë se kërë nuk pranohet, asa pëtejnë që tjetë në mozi ti. Ka njësë të tjetë kështu. Asi ka përgjësuar që e ka të pruar. Edhe le të thëllojmë me zemët tonë. Të jemi të vëmendëshëm. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.